sultar, neçbeden spahio. Zoti spahio, përshëndetje. Përshëndetje. Pse ky numër kaq i ulët i qytetarëve që po e shfrytëzojnë, nuk po e shfrytëzojnë të drejtën e tyre të votimit në komunat në veri të vendit, zoti spahio? Po, pastivis për bojkot nga ona e listës sërbe, atyre nuk ka të interesuar mund që në të votohet për referendum. Ata të pëndej për në shkarkim në kryetarëve, sëpse në këtë rast, ata që të dalin me votu, bjen që të jenë edhe kundër Aleksandar Vučićit edhe kundër Albin Kurtit. Kjo është pak pak e pritshme, dhe më thënë, në një teritor të tilë si që janë katër komunat veriore, që me dalë kundër dy qeverive, sëpse thjeshtë nuk dëshën kërkushme me fitu i indinjatën e të dyja palve. Ata duhet të mbahën dikun, duhet të mbështeten dikun. Dhe këta që kanë dalë janë përfaqësues të partive opozitare, që nuk janë me listën sërbe, po njëkohësisht janë të pakënaqur me pushtetin e kryetarëve atje, kryetarëve aktual. Dhe numri i tyre është i vogël dhe dalin vetëm ata më të guximshëm. Pjesa më e madhe e tyre që nuk janë më asnjërin palë, thjesht kanë frikë me dalë sepse nuk duan të shikohen në vendër, qoftë nga pjesëtarët e Albin Kurtit, qoftë nga ata të Aleksandar Vučićit. Në këtë rast kur po them pjesëtarët e Albin Kurtit, nuk po them këtu vetëm nga pjesëtarët e komunitetit të shqiptarë dhe komunitetet tjere jo sërbë, po dhe në mesin atyre komunitetit tjere sërbë që përfiton nga situatë aktuale, sepse një numër jo i vogël i në qytetarëve sërbë përfitojnë nga kjo udhësi, nga këto udhësi aktuale që janë tani në të instaluara në veri të Kosovës. Po, zëtë Spahio, kemi parë qëndrime të shprehura nga zyrtarë qeveritarë që thonë se lista sërbe ka humbur mbështetjen tek qytetarët në veri të vendit, andaj është bërë sipas tyre thirrja për bojkot, por sot mos dalja e qytetarëve, thirrja e tyre është marrë parasysh apo jo, apo dëshmohet e kundërta? Po, që ka humbur, dhe më thonë që lista sërbe ka humbur autoritetin e sojnë në mesin e qytetarëve me përkatësia etnike sërbe, kjo është mëse vërtet, nuk e dim se në qmas, është shtirë me përcaktu, për desa nuk ka një matje direkte, dhe më thonë për me zgjedhive, por gjithësi nuk është ajo më lista që e fiton të 99% të votave. Tani mund tjetë më poshtë, mund tjetë më shumë se gjysma, mund tjetë më pak, por gjithësi akoma është një forcë e rëndësishme politike, sa është mbetet më pa, por ky votim i sotëm dhe më dhënë është një shansë e madhe për Kosovën, e cila dëshmoj që ditë i respektoj ligjet e veta, ditë i respektoj demokracinë, ta në respektoj vullnetin e 20% të popullatës në këto komuna veriore dhe pavarësisht se ata një pjesë e tyre madhe i kanë rënë pishmand dhe tani nuk po dalin në zgjedhje. Kosova harxhon gjysmë milioni euro para që do kishte mundur të investonte dikun në investim jo pak të rëndësishëm, por gjithsesi botës i dëshmojnë që gjithë punët që i ka kryer qeveria në raport me veriun kanë qenë me vend, pavarësisht se ato s'kanë qenë mirë të paketuara diplomatikisht dhe prandaj kanë hasur në një reagim të aleatëve tonë, prapse prap në esencë ato kanë qenë vendime të duhura dhe me vend. Fakti që diplomacia nuk është një cilësi e cila të cilën e zotrojnë qoftë presidentja, qoftë kryeministri, qoftë ministrja jashtëm, apo dhe vetë ambasadorët e Kosovës, prapë se prapë, do më thonë, për kundër e kësaj vendimet që ka marrë qeveria në raport me veriun, kanë qenë të drejta dhe kjo bojkot e dëshmonë këtë kategorisht që këto vendime kanë qenë të drejta, dhe tani imbetet qeverisë e Kosovës të marrë hapa të më të tjeshëm
duke e shfrytzuar këtë rast dhe që ditën e nesërme ajo do duhej të hapte urën e ibrit, domethënë të hapte për qarkullim të lirë të veturave, jo vetëm për këmbësorë, edhe të bënte veprime të tjera të cilat duhet të bëjë në veri e që në një mënyrë ka hezituar të bëjë për shkak të reagimit të potencial ndërkombëtar. Tani kur po ndodh ky bojkot dhe edhe aleatët tonë janë të indinjuar me faktin, me lojën që kanë bërë, domethënë presidenti Vučić që lista serbe duke kërkuar shkarkimin e kryetarëve dhe më pas duke bojkotuar këtë proces, sigurisht që do në hijen e kësaj do duhet që qeveria e Kosovës të mbartë hapat të duhur, pra të hapte urën e Ibrit, të niste nga rindërtimin e xhamisë së Ibrit, e cila ka ekzistuar aty me qindra vite në pjesën veriore të Mitrovicës Municeptourës, të merrte në nënzotrim objektin që shfrytëzojnë strukturat paralele e që ndodhet pranë komunës aktuale, ndërtesë komunës aktuale veriore. Po, zotë Spahio, po. Kërris, që të vendosat aty prokuroria themelore Mitrovica jo të paguaj qera 10.000 euro në muaj, në ndërkohë që objekti publik që ndronë aty fare pranë. Zotë Spahio, përmendet edhe aspektin financiar që këtë proces sot më kushton rrëth 500.000 euro, apo jo, por përvesh kësaj aspektit financiar, a mund të ketë pasoja në rrasë se këj proces shkon drejt dështimit, apo jo? Jo, kjo është i qarqa, procesi do më thonë, nuk po dështon proces, do më thonë thjesht nuk po arrin me përshkak bojkotit, nuk do të shkarkon kryetar të komunë dhe ata do të qojnë mandatën tani deri në fund, me qenë se ka deri në tetor të vitit të ardhshëm është mandati i tyre rregull, kështu që më për një vit nuk kanë të drejtë më të ngritet çështja e rrëzimit të kryetarëve. Faktikisht bie që vetëm nëse ata japin dorëheqje të vullnetshme ose ndodh ndonjë fatkeqësi ose edhe bëjnë ndonjë vepër penale, se në të kundërtën ata do ta përfundojnë mandatin e rregull. Pra, thoni... Këtë një që çfarë duhet të bëjmë, do më dhënë që ditën e nesme, kryetari Zubin Potokut dhe Izveçanit do duhet që të këshkonin në zyrat e tyre në objektet komunale dhe jo të qëndrojnë atje në qabër ose në buletin, sepse tashmë edhe ambasadorët të cilët i kanë sugjeruar, do më dhënë që ata t'i kryjnë dhe tyra këtu dhe këta kanë dëgjuar sugjerimin e tyre, tashmë janë të bindur për lojën që po bën lista serbe dhe presidenti Vučić dhe tashmë domethënë kanë arsye të plotë që nesër ditën e punës ta nisin në objektet komunale në Zeçan dhe në Zëvëputat. Po, zotë Spahio, Bashkimi Evropian e ka lidhur, e ka ndërlidhur deeskalimin e situatës në veri edhe me shkuarjen në zgjedhje të reja në komunat veriore të vendit. A presi që të ketë presion të shtuar në ndërkombëtar duke kërkuar ndaj kryetarëve aktual për dhënë dorëheqje që të shkohet në zgjedhje? Pse? Po shiko, po kjo është bë lloku më i madh që tash kryetarët të japin dorëheqje. Domthon çfarë do bëj? Ti do bësh zgjedhje të reja, do të hargjosh edhe 500.000 euro tjera, edhe në fund çfarë? Në fund nuk do të marrin pjesë në zgjedhje serbët, kjo është më kjo nuk do tjetë kusht për sigurisht që pas këti bojkoti edhe Bashkia Ndërkombëtare, aleatët e Kosovës do tjenë më të ndryquar në mendjen e tyre, do të kuptojnë që veprimet e qeverisë e Kosovës kanë qenë të drejta, por që edhe do të kuptojnë njëkohësisht që mos kuptim, keq kuptimet që kanë ndodhur në mes qeverisë së Kosovës dhe vendeve aleate kanë qenë thjesht për mungesë të finesave diplomatike të çështës të njerëzve kryesor të Kosovës, presidentes, kryeministrit, ministrës së jashtëm e tjerë. Po, dhe jo pse vendimet e tyre nuk kanë qenë me vend. Por dhe deeskalimi i situatës sipas BE-s ndërlidhet edhe me heqjen e masave sankcionuese ndaj Kosovës, zoti Spahi.
Po tani, është, tani ata kanë rrugën qelë me heqë masat sankcionuese ndaj Kosovës. Kur ata duan, do më thonë, në vitet tash vetëm një veprim më fin diplomatik i udhësisë politike të Kosovës dhe masat besoj që do të hiqë, sepse nuk ka më arsye, do më thonë, që ato të mbahen. Kosova e dëshmoj që të gjitha veprimet e saj se për këtë veriut kanë qenë të drejta. Falendrej shumë, zote Spahiu, për këtë inkuadrem të drejt për drejt në këtë transmetim special. Gjithë të mirë. E falenderojmë edhe njëherë tjetër, zotin Spahiu, për këtë paraqitje të drejt për drejt në këtë transmetim special, kushtuar procesit të sotëm të votimit në katër komunat veriore të vendit aty ku kemi parë, që edhe sipas raportimeve të ekipeve tona të gazetarëve në teren, e po ashtu edhe nga raportimet zyrtare edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është që numri i ulët i qytetarëve kanë shfrytzuar të drejtën e tyre për të votuar apo jo kundër pro shkarkimit të këtyre katër kryetarëve të komunave në veri të vendit, e ndërko ka pasur thirrje të vazhdueshme qoftë nga kreshë shtetërore të Kosovës, qeveritar, zyrtar të tjerë që qytetarët serb duhet ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar, nga se kjo është krijuar edhe në bazë të udhëzimit administrativ që ky proces të shkojë ashtu siç është planifikuar dhe kërkesat që ka qenë e vazhdueshme edhe ndërkombëtare që të ketë sa më parë zgjedhje të reja në veri të vendit në katër komunat veriore të Republikës Kosovës.